Nga cmoj seksualisht një të mitur e pëson keq 52 vjeçari në Këlqyr. Një 52 vjeçar ka rënë pranga në Këlqyr pasi dyshohet se ka ngacmuar seksualisht shtetasen 16 vjeç. Shtetasi AK banues në Këlqyr është arrestuar për veprën penale ngacmim seksual. Gjithashtu në lidhje me këtë rast është proceduar për veprën penale mos kallëzim krimi, edhe shtetasi MM, 34 vjeç banues në Tepelen. Njoftimi policisë Këlqyr, shërbimet e postës së policisë Këlqyr, ndaluan shtetasin AK, 52 vjeç banues në Këlqyr për veprën penale ngacmimi seksual, pasi dyshohet se ka ngacmuar seksualisht një shtetase 16 vjeç. Gjithashtu në lidhje me këtë rast u procedua për veprën penale mos kallëzimi krimit shtetasi MM, 34 vjeç banues në Tepelen.